Një muaj e gjysëm më pas hapjes së sezonit turistik, pikërisht në javën e dytë të korrikut, Bashkia Shkodër hapi dyert e zyrave të informacionit turistik, asaj të qytetit dhe plazhit të Velipojës, pasi Fethi është ende në pritje. Drejtori i turizmit në Bashki Gentian Memas sharon se ato do të funksionojnë me orar të plot dhe janë një busull orientuese për çdo vizitor që kërkon informacione për qarkun Shkodër, si për zonat, objektet, por edhe qendrat historike kulturore. Zyra e që do të funksionojë në qytetin e Shkodrës është menduar që të funksionojë para dite dhe pas dite me turne. Do të funksionojë 6 ditë të javës dhe ditën e hënë do të jetë pushim. Ndërsa zyra Velipojës do të funksionojë 5 ditë, po ashtu edhe ajo me 2 turne, është rekrutuar personel i posaçëm për funksionimin e saj edhe gjatë orareve të pas ditës. Ndërsa zyra në Theth me për shkak të një bashkëpunimi që kemi me Agjencinë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura, dhe ne mbështetemi te një godinë të disa facilitete që kanë ndërtuar ato, presim që të përfundoj totalisht. Dy zyrat, ajo e Shkodrës dhe e Velipojës, megjithëse kanë të njëjtin funksion në informacionet që turistët kërkojnë, ato bëjnë dallim. Në qytet më shumë i drejtohen për pika turistike, ndërsa në plazh për shërbimet ekstra që ofrohen. Zyra e Shkodrës ka një frekuentim shumë të lartë të vizitorve të cilët kanë nevojë për informacione, për harta, për materiale informuese për sa i përket atraksioneve turistike. Presim që të ketë ndikim të ndjeshëm, sidomos hapja në qytetin e Shkodrës, presim që të ketë ndikim të ndjeshëm në përmirësimin e shërbimit ndaj vizitorit që ofron Bashkia Shkodër. Fluksit në zyrën e Velipojës janë më të ulta, kryesisht janë vizitor vendas, turist vendas, pushues. Ato janë më shumë të interesuar për shërbimet që ofrohen pikërisht hyne kësaj tipologjie vizitori. Edhe një vit më parë, zyrat turistike u hapën me vonesë për shkak të problematikave që i shoqëruan. Shkodra është një qark që nga viti në vit ka një ushtim të numrit të turistëve, prandaj edhe shërbimet ndaj këtyre të fundit duhen parë prioritare nga të gjitha institucionet.